Tung tung miqtë e emisionit In and Out dhe ju shikues të Radio Televizionit 21, ja ku ptakojemi së bashku për të folur për më të rejat e showbizit vendor dhe ati ndërkomtar, por fillimisht, si gjithmonë në In and Out, po e fillojmë intervistën me një tëftuar. Sot kam tëftuar një femën që është 2 metra, një femën që ka rëmbyt çmimin e ose titullin e më të bukurës së Kosovës, kështu që një kolege timën, me mua do tjetë Lerinda Kletgesi. Lerinda, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Granit, shumë knaqësi gjithmonë me qenë afër njerëzve pozitiv si te. Faleminderit shumë, knaqësi. Edhe për erdhuar një musafir që nuk ka problem me ulë në shangrenica. Po, shumë okej jam, shumë rahat. Lerinda, po e filloj prej momentit kur e more titullin Miss Kosova. Titulli Miss Kosovës ka qenë kështu më kuardë me një kohë që se kom prit as pak. Koha e pandemisë, se dim krejt që kemi pas ato disponimin edhe krejt, kemi qenë është atë mbyllën, s'kemi qenë asë me disponim mirë prej krejt gjanave që ndodhën ato ko. Edhe kur më bëu ftesa për fillimisht me qenë Miss Kosova, që pastaj me vazhdu në Miss Globe International, nuk e kom pas shumë qartë, a e kam për një meqë, që jënë të dashme mbajt një konkurs të bukurisë në qato kushtë, në qato rethana, pasi që ke pika kujtëmi pandemisë dhe dëshme majtë konkurs të bukurisë dhe një herë nuk e gjisha. A e kam për një meqë, po. Kështu që kur u gjitha Miss Kosova, i kom pas kohë ndështë as dy javë me u bo gati për Miss Globe. Edhe ka qenë hera me parë me një konkurs të bukurisë, ku shkova atje kitë vajzat kënë këgjat përgaditë në si me ecje, si me veshje, ble me tregu drejtë më nxesin e parë kër jemi zgju kështo me ketat o vajzat prej kanë qenë rrët 25 shtete. Atë më nxesin e parë, unë e dolla me hangrë të manë qërdalë me hangrë më gjatë shumë në hotel, me trener, ka pa gjyë do flukë qështo. Atë fashën kështo Kosova dhe pisho krejtë, ora 8 më nxesë krejtë që në konë shtikla, më fustana, të dy me maksesor, pash ajo më gabim unë e akë po diska këto. Këpo se këmë gabu dhe? Këpo, nuk e desha me kënjëm atë. Kështë që prej ati momenti e kuptova që duhet pak me pas do veshje pak ma dhe gjatë ditës, se atë nuk ka qenë krejt puna e bukuris, jëmë për cilë edhe sielit edhe krejt gjatë krejt ditës, që jemi sielë me vajzat tjera, konkurenta atë, kështu që ka qenë këgja një eksperiencë e bukur për mu. Dhe thëtë, është këshyrë prej A, D, N, Z, po e thëmë një farë forme. Qëka përna të regëm prej asaj pjesët që të kanë ngerë në kryjë momentin kër keni dalë me sfilu edhe kër është hapë spektakli? Në atën finale, kështo, kër e kemi pasë dhe pjesën e kërërzimit të misit, one këm qenë të i pritë familjen, shoqet, krejt atë që më kam premtu që kanë me qenë pjesë në atës finale. Edhe one i këm të regu që atë me organizatorve që me ullë me një vend caktum, po ata jam bënu pak edhe i kanë ullë me një vend tjetër. Edhe one me ndova që nuk kanë ardhë, nuk e kisha telefonin tash a i stresi jam, nuk më isha dhe mi për cilë ata kanë ardhë, asë kanë ardhë me fojnë me ta. Edhe keshe para, se i kemi pas prej gjatsis, kom që i me gjata. S'po dyshe, sa e këshu? 1.85. 1.85. Pataka. Pataka. Edhe kom qenë e para në sfilat, e kom kry sfilatën e pare, kemi pas me bikini. Kom shku me dim atë kohën, kështë shumë shpejt me pas veshën tjetër, kom doj sfilatën e dytë, i kom po edhe automatikisht më kanë druftyra, e kom njësë me keshë, kështë të... A dhe ja, po haj! Edhe me njerë më ka ardhë një farë energjie pozitive edhe më ka hek paka shumë aj stresi që e po ata, se me të regu drejt shumë pikat shkurta edhe detuaj e sërstas që më kujtohen shumë prea saj natës, sërstas që kom qenë me mendje këndej. Kush pat fitua dhe? One. Se këtë dashta me dalje. Mas pari u zhjetë top 15. Po. Në top 15 jëmë zhjetë dikone 4-5-ta. Për top 15 e kisha pakat vetbesimin që ndështë apo arinë në top 15. 2 metra, shqiptare. U dështë, dhe është hera parë që Kosova e ka fitu këtë titull, në Miss Globe një titull ndërkombëtar. Edhe kur ka qenë të top 5, një nxedhë Brazili, Filipinet, Siberia, Zimbabwe ose një shtetë Afrikana ndej. Edhe kom qenë e fundit prej top 5-shës që kje fund të për... Që ka thonë Kosova, që që nuk ka dok... Qka i thë vetës unë dhe ato momente kur thanë Kosova për top 5 që po të flasë? Që atërë edhe unë diva mo të amane përmbushën, përshë edhe top 5 është këgja arritje. Ne i thësha top 5 dhe mos me fitu, pra më veke këgja i notë, kështë që... Oke, a keme nuqe që keme fitu? Jo, me tregu drejt jo.
bile para se me fillu spektakle, se nuk na kanë lënë se je pak me një regjim, aty nuk mundesh me pas kontakt me njerëz të jashtëm edhe kështu, dhe tash familjarët dhe shoqet krejt më than kur të kryen spektaklin, atë lejojnë sot më ardh me neve, me qëndru me një hotel tjetër, me kalu ku bashkë se ishim bo rreth 3 javë që si kisha pa. Edhe ata më than, veç fitusja nuk mundet se nesër kemi me njerë intervista në 7 mëngjes. Filloj me njerë me intervista televizive. Tash, tash, okej, tash, po shkoj isha. Kështu se nuk e pa, tash shumë atë ndjenjën e fitores, po kur ke top 5, ta një ta bojnë edhe një pytje kështu që lidhët këgja për fitore në diman. Cila ka qenë pytja e të? Pytja ka qenë që kështë dasht me këthy, kështu me ko, edhe një veprim që kështë dasht me bo. Edhe për mu ka qenë shumë emocionu se ajo pytje, pasi që e kam përmend në anë time të ndjerë, që kam thonë që kësha dasht vetëm edhe një përqafe mësi që ka kështu me taku. Edhe di që pakat ambientin kështu e kam zbej ato duartë rëkitë të tokitë, e kam di që ka qenë sala në qëtësi, prej top 5, tani top 3, mbeta me Siberin, vetëm ne dyja. Edhe ai momenti kështu kur i ka vdurt, e kështu shatë e shatë, asë mërë ma e mira. A kina ai moment ku jam e rinatin që ato moment të këpë personit që e ki për balë? Nuk e kemi vrejt, ndoshta që ato dy aftë e para që kemi kalu shumë mirë, kemi pas kontestet vogla, Miss Bikini, Miss Talent, kështu që janë vogla që bojnë brenda kompeticionit, aty nuk e kemi vrejt, jemi konë shumë shoqe, po atë javën e fundit, kur fillun ato prova generale për spektakel e koreografit e krejt. Ndrun, a? Ndrun sendet, bile diçka që ka qenë shumë interesant, pa ka shumë që mujta me kuptu, ka qenë me Serbia, ka qenë e dyta e gjata mas meje. Edhe tash kur na për koreografi, kur na rënditën, unë e keshe para, ajo e dyta dhe me Maqedoninë, me atë Maqedonën, pa ka shumë e kuptova që a i tha, tha, unë në mërëja ma e gjopë, së më qëtë më të parën, edhe ju më këthuja ka po kështë, shimi, shimi. Unë unë e jo. Kështë që ka java e fundit, ka fillu mu vrejt ajo fryma e taman e kompeticionit e garës, ajo fryma garuse dhe gjëllëzis, besa. Dy çmimet kryesore dhe çmimin për herë të parë Kosova që e rëmbeju. Qka ndodhi pasaj? Apo nuk vazhdove më tutje me, sepse e di që zakonisht, sidomos kur të marrë është një çmim, si është Miss Globe, dhe thotë ke oferta, oferta e marketing, e gjithë që do më dhënë të afrohen një numër shumë i madhë. Qka vendosi Lorinda të bëj pas Miss Globe? Ato mujtë e parë kanë qenë shumë të nxeshura, si me intervista, që mu do ke vetja që jo mbo dhe më në tënë. Ty për sëri të sendet e njejta prej televizion, televizion, po disaj kemi pas edhe të obligushme. Dhe diçka që nuk e kom ditë edhe mas intervista, mas çmimet, që në intervista du të me shku me kurorë dhe me atë fashën. Unë jam kështu të pak ma e thjeshtë dhe më veshe, edhe jo kështu me fustana, pak si matron dhe sene, edhe nuk më isha shumë me po e vetën që ashtu. Kur shkresha intervista, si me thonë që ta vëllina e le isha kurorën, që do afer kështu e kam, po nuk pe qesë, së një isha rahat. Kështë ato kote para, kom pas shumë intervista, shumë photoshooting, edhe këto me marketing, së mos dhe jashtë vendit që më kanë hapë shumë dyrë, me Instagram, për dim që kove të fundit, Instagrami është një prej rjetëve sociale ma përfituse. Kështu që ma shumë t'jo marrë që shto me kompani, me marketing, deri sa mas disa muje, mu ka bo një ofert për me qenë pjesë televizionit, për moderem, që e kom pranu me shumë knaci, pasi që në fillem kom qenë për sport, ka qenë kampionati evropian, edhe kom qenë që atëku shumë që e kom për cilë futbolin, sportin, edhe kështu kom pas vetë besim që mëj me bo atë pjesë, në fakt ka qenë si bashkë moderem, kom lutë edhe rolin e analistës për gjatë një muaj, kom qenë ofër trenerve, matë mirëve, këtë së kojnë, afrim të vërlani, që që gjithë të ditë në kara me kalu ko me ta dhe kom su edhe ma shumë se që kom ditë. Që që prej aty, tani vera, filloj me emision të verës, tani e dim që a emision të verës ditë. Drove pasaj. Po të rëvon pjesën e misit, ja kom po hajrin. Ja kom po hajrin, po edhe kelon, nuk është që ke vazhdu me atë pjesë. Ndo njëherë vetëm me photoshooting, vetëm si modele ma shumë për dizajnera tonë këto të një orë që të fundit e po ata me një prej matë mirëve, mëj me thonë, në vend edhe në rajon me Valdrinën Sahite, edhe kështu po vazhdoj me photoshooting brenda vendit. Lorinda në shojmë në kran, sigurisht, por nuk po e shojmë ma me kurorë. Du të me që edhe njëherë me konkuru. A kështë shku edhe njëherë me konkuru prej fillimit?
kisha shku ndërsa dhe njerë, se ka qenë eksperiencë shumë e bukur, ka edhe Miss tjera, për shembull është Miss World, Miss Universe, ka plot kompeticione të bukurisë. Kështu që pse jo, ndoshta e kisha provu veten edhe te na njona. A është traditë në familjen e juaj këtu që të njiheni si vajzat bukura, trombeni kurora, atje në ekran? Unë e dyta tash në familje, mas djellës, tash të shohim edhe më parë. Përndryshe, përndryshe djellza Kolgeci është halla e Lorindës. Kështu që për ju që nuk e keni ditë, tash po shohim motra, edhe pse ajo nuk është shumë nat frymën si na që ndoshta në prej e vogël kam pas qef këtë botën e modës, botën e televizionit. Ajo është pak më e tërheku, nuk është që ka shumë qef më marrë me photoshooting. Dhe pse kam ftu, si për grem, tash është taman atë moshën 16 vjeqare, po nuk është shumë e interesume. Ajo është më ndryshe. Me gu, po kalëm tash të pjesa atë të më zhënë se folëm për punë, folëm për dyqimet e mëdhatë që i kërën bëjër, edhe për vazhdimin e karierës tënde në televizion. Tën këto angazhime, tën këto punë, qysh e kështu, aje e përmbushur edhe privatisht? Po, po, po më ri krejt ka pak, kështu që e përmbushim edhe privatisht, po du të me gjithë ko për krejt. E dashuruar apo single? Edhe e dashuruar. Edhe e dashuruar. Po. Kush është djali Fatlio, mase djali së është, kush është djali Fatlio? Nuk është që e kom shef do njerë ose diçka se kove të para, kur kom bo foto dhe kom publiku në Instagram e të dashurin, zakonisht kanë qenë ato pjesë ma të shkëputura edhe prej portaleve dhe krejt e publikoj partnere, publikoj të dashurin. Kush është djali Fatlion, pran Lorindës? Po, ta ma ka pasë që... Djali Fatlion. Apo ni? Edhe ato kove të para, ka pasë shumë shperë që më kanë shumë screen shot qëre, kam postu, tash po okej, asë nuk jam të dojnë shëftë, asë nuk jam të postu veç close friends me pa 5 vejtë, atë është jem shumë okej me atë fakt. Je transparente dhe hapun këtë pjesë. Po, qëtë mon. Okej, në regull. Naj martes, ma frek? Jemi të punu një herë shumë, pa që jem shumë angazhu me, kështë që një herë. Ska martes për momentin. Ska martes, si ti jetë po. Po dhe din që i iftum që është të qoftë. Po, so, sigur, thirë pa thirë në ndasëm. Kur të që është i iftum je, kështë që? Okej. Lorin, ne për minutat e fundit të intervistës, unë këm përgjet një lojë me ty, besoj që sa e minë lezimin e buzëve, kështu? Mundona ka njerë, si do mës, e ke pa në atë nërë shumë muzika e lartë, edhe kur dojim dikom në shosheve mundosh, me folë diçka e prej që jëmë të ullodhe, apo i hajtë se folim a vozën i sans, për të një, kështë që te përpërpër e vejtë. Te shojmë Lorindën, apo më thëtë, te shojmë, vazhdo tjerë. Hajtë, a folim asë emisionit. Të arsjet tonë, a pak se dioptrinë e kam ko gjatë, pëse me thirë, zanë është adhës shumë jetë. Unë e zdi pëse më në gjikë me pasë shumë të fështirë këtë. Dhe tani, ne, realisht me folë qëka du tashtë, Lorinda nuk më njën kur gjë. Lorinda, po vazhdojmë e fjallën e parë. Dardan. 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 Dardan? Okej. Mos të kësha që i qëta kuku. Okej. Fitiv, që po kuku. Fili. Vite. A me vazhdu? Hajt, vazhdojtës. Misi. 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 Misi? Po, bravo. Bukuroshe. Bukuroshe? A, është të më dëgju, që ka që atë të ndodhë? Okej. Karota. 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 Ma ka dalë prëve ka në? Ndoj pak rrugë. Karota. Edhe një fjallë ka me të pa e zhullu, edhe një. Fite, fite. Jos. A të nga me ti qëta? A të shpëllon kështë më thonë, se vitërime, thonë. Okej, bravo, bravo, lërgë, lërgë, lërgë. Shumë pa nga e mirë. Okej, 5 kam një pate, dhe kë fjallën që nuk e qëllo dhe ke file. File, kërë se kësha qëllo. Dhe shumë një që u dorëzumë, dhe shka heq, më duke fite, vite, veç, lës ma që të ka. Lërin, fanë dire qëmë që ishe pjesë e In & Out, fanë dire që ishe pjesë e Radio Televizionit 21, u knaqëm.
Edhe këtë kjo pjesë e fundit e qëlloj me Dardan, me krejt ren. S'kish bo më se kisha qëllu se tani. Që të mos Dardan e bona me fjallë të parta, është që se qëllën ja arroja me frajere. E pata. Kërin të pandere që. Falim dhe i venit edhe ty edhe Rrëdhë Televizionet 21. Shumë knajtësi gjithmonë. Knajtësi. Me shtë emisionit In and Out, këto ishin qëfar kemi përgatitur për ju sot. Një kosisht një falënderim për butikun Keç, që nga ka bërshu kuqe bardhë sot. Veshjet më të mira dhe më trendi gjeni vetëm në Keç. Falënderit me shtë emi që vazhdojnë të nashkruajnë në inandout.rtv21, në të gjitha rrjetet sociale. Falënderit për komentet dhe mesajet e shumta që nashkruani atje. Dhe një kosisht, vazhdojnë të qëndroni me Radio Televizionin 21, nga unë Granit Piftari, mirë mbeqi.